Lutja kushtuar kryengjëllit Mikael dhe vegimi i Papa Leonit të 13. O kryengjëll i lavdishëm Shën Mikael, princ i ushtrive qjellore, bëhu mbrojtja jo në luftën e tmerrshme që bëjmë kundër principatave dhe pushteteve, kundër sundimtarve të kësaj bote të errësirës dhe shpirtrave të ligë. E janë i nëndi të njerëjut, të cilin Zoti e krijoi të pavdekshëm, e bëri si pas shëmbëltyrës dhe në gjashmërisë të ti, dhe e liroi me kosto të lartë nga tirania e djallit. Luftoni sot betejën e Zotit, së bashku me engjëjt e shenjtë, si që keni luftuar tashmë kreun e engjëjve krenar Luciferin dhe ushtrinë e ti të dështuar, të cilët ishin të pafuqishëm për t'ju rezistuar dhe nuk kishte më vend për ta në parajsë. Ai mizor, ai gjarë për i lasht, që quhet djallë ose satan, që josh gjithë botën, u hodhë në humnerë me engjëjt e ti. Ja, ky armik i parë dhe vrasës i njerëzve ka ardhur në jetë, ishë ndruar në një engjël drite, a i endët me gjithë morin e shpirtrave të këqi, duke pushtuar tokën për të fshirë emrin e Zotit dhe të Krishtit të ti, për të kapur, vrarë dhe hedhur në humbjet për jetëshme shpirtrat e destinuar për kurorën e lavdisë për jetëshme. Ky dragua i keq derdhë, si një përrua i papastër, helmin e liksisë ti mbi njerëzit, mendjen e ti të shthurur, zemrën e ti të korruptuar, shpirtin e ti të gënjeshtrës, pandershmëris, blasfemis, frymën e ti të qelbur të papastërtis, dhe të çdo vesi e paullësie. Këta armiq shumë dinak e kanë mbushur dhe dehur kishën, nusën e qengjit e papërlyer, me vrerë dhe hidhrim, dhe kanë vendosur duart e pabes bi pasurit e saj më të shenjta. Në të njëjtin vend të shenjt, ku është ngritur selia e shenjtit pjetër dhe karrigja e së vërtetës për dritën e botës, ata kanë ngritur fronin e pandershmërisë së tyre të neveritshme, me planin e padrejt që kur bariu të jetë rahur, delet të shpërndahen. Qohu pra, o princi pamposhtur, ndihmo popullin e hyjit kundër sulmeve të shpirtrave të humbur dhe jepi ati fitore. Ata të nderojnë si mbrojtës dhe rojtar të tyre. Kisha e shejt lavdrohet në ty si mbrojtja e saj kundër fuqisë së keqet e ferrit. Zotit i ka besuar ty shpirtrat e njerëzve, që ata të vendosen në lumturin qelore. Oh, lutju Zotit të paches, që ta vërë satanin në këmbë tona, aqë të mposhtur, sa nuk mund të mbaj më robër njerëz dhe të dëmtoj kishën. Bëjmë lutje tona në syte shumë të lartit, që ato të mund të pajtojnë shpejt mshirat e Zotit, dhe hidhni poshtë dragojnë gjarprin e vjetër që është djalli dhe satani, bëjeni sërish robë në humner, që të mos mund të josh më kombet. Amen. Të lutemi. O hy atë i Zotit tonë Jezu Krisht, ne e thërrasim emrin tënd të shenjt dhe me përvujtëri kërkojmë mshirën tënde, që me ndërmjetësimin e Maris, virgjëreshës e papërlyer dhe nënës tonë, dhe të kryengjëllit të lavdishëm Shën Mikaelit, të dënjosh të na ndihmosh kundër satanit
dhe të gjithë shpirtrave të tjerë të ndyrë që enden në përbot në dëm të njerëzimit dhe në shkatërimin e shpirtrave. Amen.